me veriun dhe për veriun. Disa herë ka heshtur, disa herë ka kërkuar këtë bashkëpunimin ose koordinimin me faktorin ndërkombëtar. Në përgjithësi si ishin në sot Kosovën në këtë aspekt, pra aspekti trajtimit të veriut vendet? Unë e konsideroj se Liga Demokratike e Kosovës gjithmonë ka qenë e qartë, gjithmonë i ka pasë qëndrime të qarta, gjithmonë ka qenë... Jo gjithmonë. Unë konsideroj se gjithmonë ka qenë e qartë, edhe herën e fundit dhe të gjitha herët, po e rritheksoj faktin ku kryetari Bëgjiku e ka cekur se Liga Demokratike e Kosovës është për hapjes e urës, është për hapjes e urës me një koordinim me miq të ndërkombëtar. Kur të flasim për aleatët tanë, njëtën gotë duhet të kuptojmë se po flasim për miq tanë, miq me cilët Kosova, respektivisht Lidha Demokratike e Kosovës, ka bashkëruktuar nga viti 89. Dhe që nga atëherë, dhe me sot, në të gjitha rastet, në të gjitha rrethonet, ata kanë qenë kërnesh për faktin se kemi pasur të drejtë, po ashtu edhe ne kemi qenë kreatyre për faktin se jo vetëm kemi pasur të drejtë, por kemi bërë një politikë të mençur, kemi bërë një politikë të ditur, kemi bërë një politikë të kulturuar, nuk kemi pas një qasje ofenduese, nuk kemi pas një qasje linçuese dhe nuk kemi pas asnjëherë një qasje populiste për të ardhur në pushtet e për ta dëmtuar procesin dikur e shtetin sot. Kështu që konsideroj që veriu në përgjithësi, konsideroj që është një temë e cila po pretendohet nëpërmes së cilës që të mbulojnë shumë tema tjera. Ne mos harrojmë, po lojmë 4 vite qeverisje. 4 vite, nëse mund ta përkufizojmë me një fjalë, 4 vite piskom. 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 Pra, në këto 4 vite, mos harrojmë se derisa po flasim për veriun, nuk do të harrojmë edhe ekonominë. Piskom të qeverisë, të kurtit, ministrave? Piskom pushtetore, nëse mund ta quajmë. Po, pse ishte arsye e këtyre piskomave sipas jush? Sepse ishin në pushtet, kryesisht piskot ose piskoma lëshohen nga opozita. Sepse kur ishte vetëdhuesja në opozitë, shpesh i thoshte partive, po i lëshojmë piskomat e fundit. Po jap se, për shembull, kem piskom në raport përball medjave. Kem piskom përball punëtorëve të arsimit. Kem piskom përball punonjësve shëndetësisë. Kem piskom përball partive politike. Kem piskom përball partive politike shqiptare në rajon. Kem piskom gjithandej. Po në njëtën kohë nuk duhet mi harru se gjatë tyre 4 viteve. Ajo piskom po tenton mi mbulu edhe një fakt tjetër, një krizë ekonomike në të cilën po kalon vendi. Mos harrojmë se inflacioni gjatë kësaj qeverisje ka prek 22% në tërësi, mbi 50% vetëm të produktet esenciale. Ndërsa, mbi 60% të hyrave mujore shkojnë për të plotësuar si shpenzim për shporten e konsumatorit. Mos harrojmë se gjatë kësaj qeverisje kanë ndodhur që kanë ndërpru, janë mirë mbajtur një buxhet pa u shpenzu për investime kapitale rreth 807 milionë euro, për të cilave konsideruar se 140 milionë euro janë zhvlefsuar. Po ashtu gjatë kësaj qeverisje nuk duhet harruar se fatura energjisë elektrike është rrit 2 herë, një herë 100%, një herë 15%. Është rrit fatura tatimit në pronë mbi 100 për rreth 100%. Nuk duhet harruar gjatë kësaj qeverie, po ashtu në fushën e ekonomisë, se kemi një deficit tregtar prej 2.8 miliard eurove ka kaluar në 5.2 miliard euro. Pra, 5.2 miliard euro ne blejmë më shumë se sa që shesim. Si të përgjigjem kësaj përveç me piskom. Piskoma pretendohet të jetë një mjet për të mbuluar këtë realitet. Pse s'pa arrin këtë realitet me shpërfaq opozita? Ta zëmë, mja shpërfaq popullit, sepse duket që ende gëzën mbështetje të fuqishme, vetë vendosje. Unë nuk mund të flasë për mbështetje të fuqishme, apo jo, unë po flasë, kur po flasë për këta numra, nuk po flasë në mënyrë të ftohtë. Unë po flasë për këta numra duke u bazu që një qytetar, kur shkon te ARK me pagu aty, produktin esencial e paguën 60% më tepër, produktin tjetër e paguën 22% më tepër. Tyra duhet 60% të rrogës të shkojnë për shportën. Unë për këta po flasë, ne po harrojmë, se ne mund të flasim me numra si duam, mirë po qytetarë është duke pagu keqmim, mos të harrojmë edhe diçka tjetër. E kemi rastin, pastaj është folur shumë për rastet dhe afirat të ndryshme që kanë ndodhë. Nuk është lajmë mirë për vendin, ku një ambasador përfshihet,
në afera korruptive, si në rastin në fushën energjisë elektrike. Aq më tepër, kur ti të hek 1.5 milion euro në ditën me diell në mes të kryet qytetit. Nuk është lajmë i mirë për vendin, kur aferat e ngjashme kemi edhe të rezerva shtetërore. Nuk është lajmë i mirë për vendin, ku antari i pushtetit nga prokuroria thuhet se i ka bërë dëm buxhetit të shtetit në vlerë për 3.4 milion eurove. Nuk duhet harruar, po ky pushtet dikur premtonte se energjia do të jetë më lirë, se produktet bazike do të jenë më lirë. Vetëm një shembull po jap. Buka ka qenë 30 cent kur ka bërë premtimin. Po vetëm kanë ndryshuar rrethonat, po do të pasën parasysh apo jo? Kur kanë ndryshuar rrethonat, po ashtu qeverit reagojnë me masa. Pyetja është cila masë që ka reagu. Në ka reagu me disa masa në fakt qeveria. Ka reagu me disa masa. Masa për krase, për bizneset, për qytetarit, i ka nda 2 miliona, 100 euro, bizneset me pastaj. Shqyqen, unë kuptoj që masa mund të ndash, por nëse limosh në që i masa tërë, jemi duke keq kuptu. Ne po flasim për masa serioze, për cilat seriozisht e trajton një çështje. Masa ka qenë qeveria, më pastaj emri mund të gjitet sipas jush Lëmosh, dikush tjetër ndihm. Unë konsideroj se ka një farë ballafaqimi mes për qenë i porinë të pamundshmen e duke qenë të fundit në të mundshmen. Është e pamundshme që ne ta diktojmë politikën globale. Është e pamundshme që ne të diktojmë politika strategjike botërore. Është e pamundshme. Po shumë e mundshme që të bëjmë përparim në ashtim. O shumë e mundshme që të bëjmë përparim në ekonomi, o shumë e mundshme që të bëjmë përparim në shëndetësi. Mos harrojmë gjithsa po flasim, në bërnatorët rreth spitaleve gjithande Kosovës, qytetarët e vendit, për familjarët e tyre, janë duke i blerë edhe produktet bazike që kanë nevojë për me marrë tretmanin familjarëve. Kemi informata sakta për këtë apo jo, sepse ne i shohim shpesh këto deklarimet e ministrit Vitia për kryeministin për investimin në shëndetësi. Po thoni që po heqin edhe për tazë materiale shpenzuese për bona esenciale? Për materiale shpenzuese? Sepse bona esenciale i heq fakt jenë kadrë të listës. Ne po flasim dejtë e pejtë. Pejtë? Dejtë e pejtë që ka nevoj. Edhe pejtë të i blenë qytetarë? Ne po flasim për rastet të cilat në mënyrë të drejtë për drejtë për ballafaqohen. Ne mund të ekspozohemi si duam, realiteti është ky që po flas. Mund të dalim dhe ta shiqojmë. Mos harrojmë, ne po flasim për një shëndetësi e cila një numër rekord i mjekëve dhe infermierëve e kalçu punën për arsye nga më të ndryshme. Si do ta shpjegojmë këto? Ne po flasim për kohën kur vendin tonë kanë shumë mbi 200 mijë njerëz. Kryesisht të jetëria. Nuk jam kundër daljes jashtë. Jam kundër pasur. Ka pasur. Ka marrë kanë dalë. Po jam këto për masa dhe po jam pro marrës eksperiencave të reja edhe të njëjtën kohë me qenë krenar për vendin e vet ku të kthehemi si ato eksperienca. Konsideroj që shpresa është dëmtu shumë, po në të njëjtën kohë ne duhet që energjinë tonë ta fokusohemi te ajo çka është mirë, energjinë tonë duhet ta fokusohemi te ajo që quhet punë, energjinë tonë duhet ta fokusohemi te ajo që quhet zhvillim. Në të kundërtën konsideroj se është tepruar me këtë gjuhë, me gjuhë linçuese, me gjuhë ofenduese. Edhe mendoj që nuk është gjuha jonë, nuk është gjuha e shoqërisë tonë. Nuk në takon neve. A pas në periuda ndryshme, edhe pas luftës në tabore politike, paka shumë gjutash për të komunikimit, ose të balafaqimit të argumenteve kundër argumenteve? Po, unë konsideroj se gjithmonë ka pas edhe një gjuhë cila ka qenë kulturalisht, politikisht e qëndrushme që ka qenë dhe mbetet një gjuhë Lidhjes Demokratike të Kosovës. Mbi bazën e saj, ne duhet të themi se LDK nuk ka qëndruar duar kërqë në këtë të zhvillime. Pavarësisht temave të cilat kemi reaguar gjithherë, mos të harrojmë edhe se kemi ofruar edhe propozime gjithherë, LDK është për kujdes në 3 vitet e fundit që të riorganizohet fuqishëm brenda rrallëve të saj. Në atë 3 vjet më herët janë themeluar 27 departamente, të cilët kanë arritur të hartojnë një program, të cilin ne kemi quajtur rrugari. Me çast aty janë të paraqitur investime të kapitale prej 5 miliard euro. Po më shembull vetëm një pasi folën për shëndetin, 250 milion euro parashihet që të ndërtohet një qendër e re spitalore. Ndërkohë që nuk duhet harruar, gjysma kësaj shumë e brenda vitit harxhohet nga qytetarët tonë për shërbime që i marrin jashtë vendit, shërbimet mjekësore.
brenda soi janë të paraporne 800 milion euro vetëm për teknologjinë e cila do të ketë një impakt të drejtë për drejtë, qoftë në moshën, për moshën e re, po qoftë për ekonominë e vendit edhe të tjerat. Kështu që ne po ballafaquar, ne deri sa jemi ballafaquar me një piskam pushtetor, nuk do të harrojmë se kemi pas edhe një ofertë konkrete për të cilën jemi të bindur që kjo ofertë do të jetësohet plotësisht me kryeministrin Lumir Abdixhiku në qeverinë e ardhshme të Republikës së Kosovës. Te ofertat ose tek programi votuesi i Kosovës nuk është çështë fokusueshëm. Plazëm edhe në zgjedhjet e kaluara. Por shumë është votuar tazë partia lideri, por shumë më pak janë marrë për bazë themi premtimet, por kryesisht premtimet deklarative, jo si program. Si do të arrini pra pikërisht programin, t'ja dëshmoni ose t'ja tregoni, t'ja shfaqni publikut, popullit, votuesve potencial që përmes time pastaj ta hedh besimin në kuti. Që LDK-t ka filluar kohë me parë me dalë tren, edhe ka qenë prezent gati në të gjitha të qytetet. Këti cikli të takimeve gjithandej i ka pyrë kryetari Abdixhiku. Dhe në motën LDK-t dhe gjenë, ku është taku me të gjithë qytetarët, fillimisht ka marë brengat të tëve, dhe po të njëtët brenga pastaj i ka formësuar dhe i ka konvertuar dhe kanë marë i ka përmbajtësuar të gjitha në programe që quhet rrugari. Kështu që ne në teren nuk po dalim sot. Nuk po pretendojmë që këta muaj të mbetur do të dalim ta bëjmë ofertën. Ne në teren jemi më shumë se 3 vite. Një konstante. Vetëm fushata ka rolin e vetë, normalisht. Nuk sepse vëmendja kthehet tek partitë politike në këtë kohë. Prandaj Po, absolut. Fushata e ka vëmendjen e vetë. Mirë po fushatë, vetëm gjatë kohës fushatës nuk është mjaftueshme për të ndërlidhë me ju që duhet me qenë sa më afer, sa më bënë spontanitë në kohë, duke është rëngu dorën me njeri unë mi kuptu edhe sak për çka po flasim. Mos harrojmë, ne po flasim për politika, te për të mëdha, derisa ne duhet të bëjmë disa pyetje bazë. Ku janë 160 qerdhe? Ku janë 4.000 banesa për qifte të reja? Ku janë 5 shtëpit për të mëshuarit? A i marim këto përgjigje njëherë? Janë një 4-5 sirdhe. Imaginoj, ne kemi deklarata të pushtetit, i cili drejtohet sekretari i shtetit Amerikan. Po, citoj, deklarat naive, gjithësa të njëtën ko, një rrug, si shumë rrug të tjera në vend, po ma shambull një rrug brenga vion, dëllë s'kijev, disa kilometrësheve, që 4 vjetë ka po. Një ure drinit, e që da është simbol, po kalojnë vitin, endë një kënë regullu hekurat aty që e ndëmtuar nga aksidentet e ndryshme. Imaginaj farë fatalitetet do. Apo kuptonë e ne po balafaquem me probleme të elementare, ndërsa piskamen politike kemi të bazuar në zhvillime botërore. Vetëm tek agenda ose agenda diskursit, normal që këtë rastet determinan cila është piskama më e madhe. Tash nëse fiton piskama e pushtetit i bie që e ka do të shumë të madhe piskame, pra daj shpesh kësh kritiku opozita për rolin me heshtur ose të fjetur të opozitë bërjes, pikrish për ti vendosur në pa problemet realet të qytetarve. Shqyqon, konsideroj se nëse mendojmë se balafaqimi është mjeti që i duhet mjë kundër përgjigj, atëherë, qka të bëjmë me këtë vënd? Ne përmëndojmë të kundërte, ne përmëndojmë me qenë oferta, ne po mendojmë me qenë ai zëri i cili kemi qenë gjithmonë. Mjaft, piskama nuk është zgjidhja. Mos harrojmë diçka ne. Ne jemi Lidha Demokratike e Kosovës. Partinë institucionaliste. Ne kemi përgjegjësi të shumëfishtë. Dhe si të tillë, nuk duhet të harruar se Lidha Demokratike e Kosovës është themelu nga çdo shtëpi shqiptare. Ndaj dhe quhet shtëpi e madhe. Vetëm lidhe, që në disa rase u zvoglu, u poshatis. Shtëpitë të mdoja kanë edhe sfida, po e në ashtë të mdoja, kanë atë zemër të madhe sa që i te kalonë dhe i këthen aty ko kanë vendin. Pra, lidhë kë është vlerë komptore, ndërsa orientimi saj është vlerë shtetore. Ne jemi të detyruar që të bëjmë matë mirën për vendin edhe në rrëthonët si këto. Për më të argumentu këto, unë jemi bindur se Lidha Demokratike e Kosovës i ka ndihmu vendit edhe në cilësinë opozitës. Kryetari Abdixhiku gjatë gjitha vizitave jashtë vendit,
duke mos e përjashtu pjesën e punës dhe kontributit të tij në pjesëmarrje të ndryshme me Partitë Popullore, me çfarë dhe ky është antar e IPP-s, ka bërë rol qeshzakonshëm për njohjen e Kosovës, për pranimin e Kosovës. Mos harrojmë, kalun 4 vite, ne kemi 0 njohje. Kalun 4 vite, ne kemi vetëm 3.6% të rritjes ekonomike, rritja më ulët ekonomike në 10 vitet e fundit. Vetëm qeveria po thotë 4% ka rënë pa punësia. Ne unë mendoj se Zvicra, ne... Zvicra e kesh më të lartë i bie pa punësinë se Kosova. Kosova 4, Zvicra ishte më shumë se 4. Ne jemi interesu me fund. A është i besueshëm për juve kjo shifër? Si që, ne po flasim por që ato tash duhet të folim të vërtetën, se seriozisht kjo është e pa imagjinueshme. Një vërtet tjetër është ka ndodhur, cilë qytetarët jenë duke ka pagu një mënyrë të drejtë për drejtë dhe një mënyrë të përdiqme. Deklaratat mund me qenë për konsum ditor, por kjo është e pa imagjinueshme. E pa imagjinueshme. Kjo është e pa pranueshme. Që e ka rao 4%, së është e vërtetë, si pas? Në 10 vitet e fundit, rritja e mesatare ekonomike ka qenë 4.7%. Nëse heqim vitin pandemik dhe post-pandemik, del në 3.7%. Kjo është e vërteta si pas statistika dhe agjensisë e cila është brenda zyrës e kryeministrit të Kosovës. Kur po flesni për restrukturimin e LDK-s edhe programin e të tjera, ku mendoni se do t'ja japë, themi, pozitën qytetarit të Kosovës? Duke qenë që është shtëpi e madhe, dhe për vlerat të cilës falem, duke qenë që është bërë punë, edhe duke qenë se do të bëhet punë, unë jem i bindur se LDK-ja i ka të gjitha të drejtat, e ka të gjithë kapacitetin, i ka të gjitha potencialin, mundësit për të garu për vendin e parë. Punën, përpjekjen për punë, ne jemi duke bërë për të parin. A e gjasa reale, a mund gjenë vetëm kështu ambicioze? Gjasat jenë të bazuna në përpjekje për punë, gjasat jenë të bazuna në rezultatin e punës, dhe si të tila duhet i përqafojmë me plët drejt, i ka të gjitha parakushtet, i ka të gjitha mundësit, të gjitha kapacitetet, dhe pse jo, definitivisht nëse Kosova do të merë një kohje të një vendi fillimisht normal, pastaj duke i kryu një stabilitet, duke i rikthy raportet si që ka pasur, edhe duke e pasur fokus ekskluziv zhvillimin e vendit, mendoj që të gjitha rrugët na qojnë që lidha demokratike e Kosovës të kthehet e para në qeverisën e vendit dhe kuptohet normalisht. Ne duke shpesh flet për këtë numrin e votuesve që tenton të kthehet ose synon ta kthej votuesit që shkuan me Vjosa Osmanin ta zëm listën Guxha. Edhe tash ka një përkesim të raporteve Osmani Kurti, a mund të ndihmoj kjo LDK-n, pra pikërisht i marrë ata votues që shkuan pas Osmanit? LDK ka bërë përpjekje para çfarë do përplasje eventuale që do të mund të kishte apo çfarë nëse ka, se nuk e di që ka. Po nëse ka. LDK ka bërë punën e vet që të bashkëbisedoj me votuesin. Po jo marr vesh një shembull, që jam i bindur se shumica për kryetarëve degëve kolegëve të mi duke e bo, vetëm në Gjakovë, Dega Gjakovës, dhe më sa që përflasim, për rrëth 15 muaj, ka realizu mbi 220 dolja në terë në komunën e Gjakovës. A është përkthime për kraje? Së është rësishme dhe përkthime? Unë një sigurej fort se dora që kemi zgjatë është rënguar fort. Edhe do të vazhdojmë këto pa undalë, derë me derë, se nëse cilën derë që puhim, nëse cilën derë, po gjejmë nga një copë historie, e investimit e çdo shtëpie në lidhjen demokratike të Kosovës. Ndaj, ne kemi dyrt hapur për të bashkëpunu. I kemi dyrt hapur... Qëka ndodhe që jo hek ajo të sopë, e tash përshënën të këtheni për kresht atë sopë? Ne i kemi hapur dyrt në kohën kur është vendosë që duhet dalim dhe të punojnë fuqishëm në të rëmë njerëzë. Dhe këtë punë, leadership i LDK-s, e ka bo me njëherë në të marrë të mandatit. Tashti, sfidat politike, ngjarjet e ndryshme, mund të ndodhin që të përdhojnë edhe situata nga më të ndryshme. Po fokusi jonë, nuk është që të miremi me leadershipin dje, apo që të miremi
me leadershipin eventual në një ngjarje eventuale apo për një gabim apo për një sekuencë që ka shumë mendoj. Jo, jo. Fokusi jon është mi kthy LDK-n në çdo shtëpi, mi kthy LDK-n në shtëpitë e veta, se LDK-n nga secila shtëpi shqiptare dal. Ndaj kjo detyra jon, kjo puna jon, këto po bëjmë edhe s'do më. A pritet ta ndihmoj këtë edhe ky raport i Kurti Osmani? Se ka një përkecim të raporteve pra ndërmjet kryeministrit dhe presidentit, i keni pa, me siguri. Madje kohëve të fundit presidentja është shumë azhëm kundër qeverisë ose kundër disa prej vendimeve të qeverisë. Un po flas për vetë, jam i thori i madh që të gjithë ato që e pres e bazojnë në punën që e bëjmë. Çdo ngjarje tjetër, çdo përfshirje tjetër, ndoshta mund të ketë ndikim. Mund të ketë ndikim mirë, po ndikimin më të madh, ndikimin burimor, ndikimin më të saktë e puna që e bëjmë. Në rastin konkret, presidenti Osmani është president edhe normalisht është e kufizuar sepse ka detyra kushtetuese edhe ushtrimin atyve detyrave matet me punën që e bën. Përfshirja e presidentit Osmani në tema politike mendoj që edhe nuk i ndihmon asaj. Jo, vetëm që përkeqësimi i raporteve votuesi mund të ndrojë mendje, për shkak se i ka votuar dy lider, të cilët tashmë s'po pajtohen qeverisje. Prandaj mund të ndryshojë mendje votuesi, po flas për votuesin. Dhe votuesi a mund të ndikohet nga kjo prishje e raportit Kurti Osmanit? Nuk e di sa mund të ketë ndikim, nuk e di sa do të ndikohet, por unë prap e mendoj që e bazoj që punën tonë duhet ta bëjmë fuqishëm, pavarësisht zhvillimeve që mund të mendohet. Unë konsideroj se gjithsesi, varësisht nga pozita vet, mjafton që ta thot vërtetën, edhe nëse vim të vërteta ju siguroj që vim të LDK-ja. Për zhvillimin e vetë. Si pritet të jetë lista e LDK-s, si do të duket lista e LDK-s? Me siguri a do të jeni pjesë e listës për deputet? Po, unë jam një ndaj ata, kuptohet duhet ta marr fillimisht bekimin e degës, sepse kryetari Abdi Gjiko kalon në diskrecionin e degëve të propozon emrat. Po me qëmi janë kryetarë të degve, se kështu është një farloj praktike e partive që kryetarë të degve gjithëshysh janë pjesë e listës. Po si do që tjetë, kjo i takon vendimit të kryesisë e degës e LDK-s në Gjakov, për propozim e pas taj për mjatim në qender, po këtë pjesën, do thotë kryetarë Abdi Gjiko ka lënë në dur të degës, se sila degë me delegu e me të vetë, në pare mund të them po, po leqë përse që e marë besimin e kryesisë degës që i takoj. Dhe nuk e besoj që ka kryesisë që nuk e rekomandon kryetarin me shkututje. Si do që tjetë është në dorën e tyre, unë pajtohem, besoj që e kam besimin e tyre të plotë, si kam kolegë mirë, bashkëpunojmë çdo ditë, kemi një punë të cilën po e bëjmë ekipore, po si do që tjetë duhet me respektu. Edhe ai vendimi për është vendim, nuk duhet me është të mirë qenë. Do t'jenë bukur nxehtë, as e shohë ndryshe këtë termi, muajt edhe javët në vazhdim, apo jo. Edhe të mbranda partive, edhe mbranda subjekteve politike, por edhe për dhe kundër që janë, do tjetë nxehtë, apo jo garave, edhe për listë, edhe për primat. Po shë normale, nëse cilin parti politike, mund të ketë diskutime nga më ndryshmet, është normale, konsiderin e kemi një gjenerat të mirë, një gjenerat përgatitne. A duhet të ndryshoj pak a shumë base edhe fushatën, edhe vetë deputeti, vetë kandidati për deputet, sepse shpesh shojmë që, ose edhe në këtë legislatur, ka deputet që si e zhdëgju zëri, të përfundosh një mandat 4 vjetë dhe të mos të dëgjohet zëri, pak të për një rrugë prej ka vjen. A duhet të ndryshoj edhe deputeti pak qasin edhe, të mos fokusohet fushatë vetëm të lideri partijës, taj që ka me garu për kryeministër, për dhe deputet bërë me premtu diçka dhe më angazhu gjatë mandatit ti. A mund të ndryshoj pikrish që ke qasje në jetën parlamentarët Kosovës? Edhe ata që e sënojnë ullëse në kuvendin e Kosovës? Po, në drejten, kur sënojnë atë ullëse, duhet të asjellësh një eksperiencë. Në ta bazon... Përveç eksperiencës vullnetin. Po ashtu... Vullnetin për punë edhe vullnetin për punë të mira. Po ashtu, në momentin që zë një karrik në parlament, ndoshta mas mirë është të kuptosh se aty nuk ka përfunduar gjithçka. Aty ka filluar gjithçka. Po e thomë shumë se qërë diçka. Një ministri i LDK-s në qeverisë. Edhe një rrugë për cilën ka lejon apo ka lënë një kolegi imi në rrugën e një komune tjetër, për cilën e premton. Edhe i shkojnë 4 vite e nuk e bën. Për zotin, unë nuk e di që shkisha mujtë më kthy në komunën time natën. Nuk e di.
një thanë cigërej. Minimumi kisha fjetë të dira se ministrije. Ato që e thua të dush mi bo, 4 vjetë, disa kilometra rrugë, nuk ashtë të tonë, nuk po flasish për komunën e Gjakovës, në gjashem kjerostin për Mitrovic, në gjashem kjerostin për Gjilan, në gjashem kjerostin gjithandej. Pra. Atëherë, cili do t'ishte roli jam në komunën time, nëse unë e shiqej, që një rrugë e tjilë nuk bohet, e pretendohet disa herë se gati është më kry. Ja bërë na fatit. Herë këtë vetë heratet. Shtu që mendoj që zoni deputatëve në rastin kërën këtë pajton plëcish me ju, dhe që du t'jeti zëshëm, po du t'jeti zëshëm sërëzisht, jo vishë për të dukë. Po pranda i thasha, me përveç eksperiencë me pasë dhe vullnetin pranda, sepse pa vullnet nuk shtyrën gjërat për para. Absolut. Edhe mos me qenë vullnetin veç të paga, e majme një deputetit, për edhe të angazhimi. Pajton plëcisht. Edhe jemi krejt në fund, por a vlesoni që të paktën qeveria Kurti gjatë tyre rrëth 4 viteve ka një shenjë pozitive, ose ka bë një punë të mirë, apo kryesisht si pas partive opozitare është shumicën raseve pra rezultati jo të knashme, ose të dopta? Se që... Vete mos ja përmendi ure në Saradranit, se cilë të përmendi. Jo. Por që, për nga natyra nuk kem një hilist. Pa. Mje po në të njëtë në kohë, kisha thonë që ajo e mirë eventuale që mund tjetë i takon qeverisit ta thotë se cila është. Nuk do t'ishte drejtë. Shumë sinqerisht po të thëmë, nuk, pavarësisht që ne jemi në pozitë, lajmi keq për vendin nuk është i mirë për ne. Nuk është lajmi i mirë fakti nëse Kosova ka të zero njoje. Nuk është lajmi i mirë fakti nëse tash po flitet, fatkesisht, për një largim eventual të Kosovës nga CFTA dhe procesi i Berlinit. Nuk është lajmi i mirë. Nuk është lajmi i mirë për Kosovën që së bë pjesë e Këshillit të Evropës. Pa. Nuk është lajmi i mirë për vendin çkado që i ndodh keq. Nuk është lajmi i mirë për vendin nëse superfuqitë botërore, ato të cilat kanë qenë kapërkam me ne dhe determinuese në këtë proces në rrugtimit për liri i pavarësi, thonë saksisht se marrëdhëniet me qeveri nuk janë të mira. Nuk është lajmi i mirë, këtij lajmi nuk i gëzohemi. Jemi qartë, në garën për pushtet, nuk duhet dëmtuar shteti. Shteti është diçka tjetër. Ngojmë po për shtetë, garoj me projekte. Ju keni ofertume, 160 qerdhe, si keni bo, ne po ofertojme 5 miliard euro investime kapitale, specifikisht do të tonë, kur do të anisis, kur është procesi, kur do të mbyllet. I jo në fund të mandatit, të bëmë kinë se përponojmë, se duket ndryshe, duket keq, duket që, falë, shpreje kushtimisht, po duket si blerje. Kryetari Belgjiko ka dekleru, në javën e parë si kryeministër, do të rishikoj buxhetin dhe koeficienti do të jetë 150 euro. Kjo është lajm. Kjo është e mirë. Nuk po flasim në javën e fundit të pas katër pak para se më bë 4 vite, po flasim në javën e parë. Kjo është lajm i mirë. Kjo është i sakt. Ka datë, ka shumë, ka objektiv, ja ku jemi. Me këto më ballafaqu. Pjesa tjetër, besoj që Kosova është një vend i vogël, me histori të madhe, mje për njëtën ku du të mi ditë se raportet të Kosovës me përëndimin, me theks veçantë, me shtetet e bashkuarët Amerikës, jenë raporte egzistenciale, jenë raporte të jeshtë zakonshme, jenë raporte për cilat nuk duhet asë kushti në mes. Faleminderit shumë, zotë Shejo, që ishë mësatë në raport. Faleminderit, ishte knaci. Faleminderit edhe për ju, shtë ndërua shikus ka që.